Dashi, sido që të jetë jeta juaj kohët e fundit, dielli do ju ndihmojë të rregulloni gjithçka. Nëse keni një lidhje, do i kuptoni gabimet e bëra dhe do t'jeni më të gatshëm të bashkëpunoni me partnerin për të mirën e të dyja palëve. Në mbrëmje dilni diku dhe provoni diçka ndryshe. Ju beqarët, më mirë mos tentoni të bëni asgjë më shumë sesa disa flirtime, sepse sot nuk është koha e përshtatshme. Në punë, duhet të merrni armët në krah dhe të filloni luftën për të arritur fitoren e madhe. Mos në vlerësoni asnjë armik. Demi, do t'jeni në humor dhe do të ndjeni më të lirë për të bërë atë që dëshironi. Nëse keni një lidhje, do i shmangni gjithkohës konfliktet dhe do hapni rrugë vetëm që marrëdhënia me partnerin të ecë sa më mirë. Mund të provoni edhe ndonjë çmenduri të vogël që mund të shtojë emocionet. Ju beqarët, mos pranoni të afroni persona që ju shohin si objekte. Më mirë qëndroni edhe sot vetëm sesa të vuani më vonë. Në punë do t'jeni luftarak dhe nuk do e lëshoni veten askur të rrezoheni. Deri në sekondën e fundit do keni besim që gjërat do të rregullohen. Financat janë si në një betejë me mullin të erës. Mos u dorëzoni. Binjakët, sot do e keni pak sa të vështirë të bëni zgjedhje sepse do ju vinë në mendje shumë mendime një herësh. Ju të dashuruarit nuk do arrini do t'i shmangni konfliktet. Disa të ashtu quajtur miq në vend që t'ju ndihmojnë, do ju fusin në telashe akoma më të mëdha, kështu që duhet të bëni kujdes. Ju beqarët do keni shumë dëshirë të joshni e të guxoni, por do të keni frikë dhe ankth për vijimsin. Kjo gjë do ju pengojë të veproni në punë, edhe pse kohët e fundit nuk keni pasur shumë arritje, eprorët do ju besojnë disa çështje të rëndësishme. Shpenzimet kanë dalë nga kontrolli e çuditërisht, kjo ju jep adrenalin. Gaforia. Do jeni të paqëndrueshëm në mendime gjatë kësaj dite dhe as vetë nuk do e dini çfarë doni të bëni. Nëse keni një lidhje, do hezitoni të flisni për gjërat që ju shqetësojnë dhe kjo do e përkeqësoj edhe më shumë marrëdhënien mes jush. Nëse jeni beqar, do flirtoni her pas here me persona që janë të zënë dhe mund të futeni te lasheve. Në punë do keni gjatë gjithë kohës përshtypjen sikur po ecni në një terren të minuar dhe do keni frikë për çdo lloj hapi. Për asnjë çast nuk duhet të ndiheni të qetë. Buxheti është plot luhatje, por miqt nuk do ju lënë me duar në xhepa. Luani. Neptuni do ju nxis shpirtin analizës gjatë kësaj dite dhe nuk do hidhni hapa pa qenë plotësisht të bindur. Ju të dashuruari do mendoni gjithë ditën si ta surprizoni partnerin, edhe në momentin që do veproni, do jeni ju që do surprizoheni. Përveç dhuratave dhe fjalëve të ngrohta, ai do ju jap edhe një mesazh shumë të rëndësishëm. Nëse jeni beqar, sot do afroheni me persona të thjeshtë edhe të qeshur. Në punë, nëse mendoni se keni më shumë aftësi dhe nuk ndjeni mirë në pozicion që jeni, mos nguroni të kërkoni ndryshim pozicioni. Nuk humbisni asgjë nëse e tentoni. Gënjeshtrat do jenë të unduese këto kohë. Hapni sytë. Virgjëresha. Do argëtoheni pafundësisht gjatë kësaj dite dhe ndonjëherë do ngatëroni ëndrrën me realitetin. Ju të dashuruarit do jeni shumë më të hapur për eksperienca të reja. Mjafton që të përjetoni eufori. Partneri do ju bëjë propozime interesante dhe mund t'ju çojë në një botë tërësisht ndryshe, por plot ngjyra. Ju beqarët duhet të ecni sipas ndjenjave dhe nuk duhet të pranoni të dilni pa dëshirë me dikë. Në punë do ju duhet her pas here të improvisoni për të dalë nga vështirësitë. Keni rënë në kurthin e shpenzimeve me kosto të ulët që në fund nuk rezultojnë kështu. Peshorja. Sot do keni imagjinat shumë të zhvilluar dhe do bëni edhe gjëra që më parë nuk ua ka marrë mendja. Në fakt, kjo sjellje nuk do ju çojë në rrugën e duhur. Nëse jeni në një lidhje, mbajeni më pranë partnerin dhe mos e lini pas dore. Nëse ai fillon t'ju shmanget edhe të mënjanohet, dijeni se po i dilni nga qefi falë sjelljes së kohëve të fundit. Nëse ende jeni beqar, mos u tregoni impulsiv, sepse do pendoheni për gjithë jetën. Në punë nuk do ndiqni ritmin e duhur dhe nuk do ju organizoni zoni si duhet gjërat. Kthesa e suksesit do merret kur nuk ju apret mendja. Akrepi.
Hëna, Neptunit e Dielli, do sulmojnë njëri tjetrin gjatë kësaj dite dhe do ju bëjnë të humbë një arsyen. Ju të dashuruarit do të regojni dominues dhe shumë strikt me atë që keni në kra, dhe kjo gjë ka për të sill debate dhe vështirësi të një pasnjëshme. Mos jepni urdhra sepse askush nuk do ju duroj dot. Ju beqarët do keni një ditë kaotike dhe pas një mundësi të mirë. Në punë, nëse do ju duhet të shkoni në një mbledhje, mundohuni të merrni fjalën, por paraprakisht përgatituni çfarë do thoni, mos bini në ujdi për ca akaci dhe më shumë, vlerat monetare janë vendimtare. Shigjetari, në shumë momente, nuk do reflektoni mirë sot dhe nuk do dini as si të veproni, nëse keni një lidhje mbajeni sa më afër atë që dashuroni, shprehjani ndjenjat dhe mbusheni me lëdhatime, duke ndjerë entuziazëm dhe përkëdhelje, ai as nuk do shohë dikë tjetër. Ju beqarët nuk duhet të reagoni më njëherë ndaj flirtimeve, por duhet të luani pak lojën. Në këtë mënyrë personat do bëjnë edhe më shumë përpjekje për të pasur pranë. Në punë do jeni pak sa të shpërqendruar dhe rrëmuj në orët e para të mëngjesit, por gjithçka do ndryshoj pas disa kritikave të miqve. Në planin financiar do keni shumë fat, mendoni për dhuratat e këndshme. Britsjapi, sot do ju rikthehet buzëqeshja dhe dëshira për të jetuar. Nëse jeni në një lidhje, do e kuptoni fare mirë se partneri ka më shumë nevojë për alegri e përkëdhelje dhe do mundoheni të ndryshoni sjelljen. Pas dite partneri mund t'ju bëjë edhe disa propozime të cilat është mirë ti pranoni. Ju beqarët nuk duhet të jeni më shumë strikt, përkundrazi, duhet të tregojeni më të hapur ndaj njohjeve të reja. Në punë do të keni më shumë mundësi për të treguar vlerat që keni dhe do ecni goxha përpara. Bëni vetëm pa kujdes nga azilia e të tjerëve. Në planin financiar, do keni reflekset e duhura dhe do imbani larg problemet. Ujori, Hëna do ju bëj shumë mosbesues sot. Nga ana tjetër, do e teproni edhe me ankesat çka mund t'ia acaroj ata që keni pranë. Nëse jeni në një lidhje, sot do të jetë dita e reflektimit të gjatë. Do e pyesni veten për gjërat që doni të bëni më tej dhe mundet edhe të diskutoni më hapur me atë që keni në krah. Besojeni ato që ai do ju thotë, sepse ju do me të vërtet shumë. Nëse jeni beqar, nuk do ja keni besën askujt dhe do keni frikë të hidhni hapa. Në punë mos kërkoni të realizoni gjithçka në një moment vetëm, sepse është e pamundur. Mos prisni asgjë dikujt t'i vi keq dhe t'ju ndihmoj. Financat do t'jen më delikate se dje. Peshqit, gjatë ditës së sotme do jeni shpesh me nerva dhe nuk do logjikoni para se të veproni. Ju të dashuruarit do e acaroni partnerin tuaj me tekat dhe komplekset që do keni. Në një moment ati mund t'i vijë edhe në majtë hundës e të kërkoj t'ju largoj. Nëse jeni ende vetëm, Plutoni do ju bllokoj dhe nuk do mundeni dot as sot të flirtoni me disa persona. Në punë do ju ngarkojnë me një detyrë të re. Shpenzimet bëjeni me laps në dorë.